Gjatë mbledhjes së Komitetit të Turizmit që zhvillua në Durrës, ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi ka bërë më dije se megjithëse ky sezon turistik ka nisur, ka vetëm 430 aplikime për stacione plazhi, ndërkohë që Bashkia e Durrësit ka 815 parcela për menaxhim, nga të cilat 160 janë publike. Për këtë arsye do të rihapen aplikimet. Bashkia e Durrës ka 815 parcela për menaxhim, nga cilat 638 janë të menaxhuara dhe 20% e tyre, pra mbi 160 parcela janë publike. 160 parcela janë publike dhe duhet të jetë tani detyrë e bashkisë, por natyrisht dhe inspektoratit turizmit, forcave trendit, që këto parcela të jenë për pushusët, të cilët nuk kanë mundësi të akomodohen në parcelat e menaxhuara apo në shezlonet apo në çadrat me pagesë. 160 parcelat përcaktuara nga bashkia duhet i afrohen publikut në mënyrë strikte. Dhe po ashtu ata që kanë marrë parcelat menaxhuara, 20% të hapësirës së menaxhuar për tyre, duhet i afrohen pa pagesë publikut dhe njerëzve të cilët nuk e duan shërbimin e shezlonit dhe çadrës. Por megjithatë, megjithse ka një kërkesë të madhe, megjithse ka nevojë për këto parcela në strukturat të e plazhit, kemi aplikime vetëm për 430 nga 815 parcela të menaxhuar. Pra, aplikimet janë vetëm në gjysmën e tyre. Do të rihapet aplikimi mbas kërkesave që vijnë nga bashkitë për operatorët turistik. Po kështu, ministri Klosi ka deklaruar se nëse një pushues mbytet në një stacion plazhi të marrë me qira, atëherë privati që ka në përdorim do të ndiqet penalisht. Për një plazh të menaxhuar dhe një strukturë e cila duhet ketë ruajtës në plazhit, një aksident në det përbën vepër penale për posedusin në plazhit nuk ka ruajtës në plazhit, si ngjarje edhe penale ka shi forcave trend apo zbatimit ligjit. Pasi ligji kërkon që asë një strukturë mos jetë pa ruajtës jetës plazhit për në ndimën e shpejt, dhe për qënë atje për të siguruar stabilitet në menaxhimin e strukturës së hotelit. Në takimin e zhvilluar me tur operatorët e Durrësit, ministri është shprehur se janë bërë investime të rëndësishme, megjithatë ka ende probleme, siç është ai trafikut apo i shërbimit të autobusëve në zonën e plazhit.